Përshëndetje popull, përshëndetje faton. Tani, ka një periudhë disa muaj që llafet lira nuk kemi qenë aq të rregullt sa që kemi qenë normalisht. Na falni, kërkojmë djes. Por jeta, rrethanat na çojnë në situata të ndryshme. Megjithatë, ja do e mbyllim vitin me një super podcast, me një super të ftuar Faton Islamin, që shumë prej jush do e njihni, shumë prej jush ndoshta edhe nuk e njihni, por çfarë rëndësie ka, sepse tipi është interesant, kjo është mbi gjithë e rëndësishme. Përshëndetje Faton, si je? Ç'kemi? Përshëndetje Ilir. A do më thon kjo që unë jam në atë edicionin për vitin e ri që i bëjnë emisionet e mi? I ftuar special tek. Po për fund vitin, për festat e fund vitit, duhet të marrim ashtu kapuç të kuq. E pavadimrat do. Pavadimrat bësh, më thosh. Ide e mirë. Vitin tjetër do e bëjmë ashtu. Po, upgrade. Duhet lësh pak hapësirë për secilin vit që se diçka tre, se nëse e bësh pe fillim shumë të fortë, mase për vitin tjetër s'kesh ka të bëjsh, po, shterohen idet, fiken, djerin bëhen, një fjallë e rej që e mësova, djerë do me thënë një tokë e cila është komplet këshu e djerur, që do me thënë që është komplet e djerur. A që ka do me thënë kjo e djerur, kryesorja është e djerur. Kjo është rëndësishme, që është komplet këshu është katrume, do me thënë që s'mundësh me bjellë të ajo, që s'mundësh me bëhë asë një sen, s'mundësh me e punu. Da e përdori që të lau, gara, do më duhet njetë. Faton, që kemi njëherë si je, që thot jeta, a je lodhur, as je lodhur, që ke bë këtë kohën e fundit? Oh, mirë, super, falënderit për pytjen, ti si, a je mirë, si kalon. Se interesant, edhe kur jam atje në punë me nxënësit, edhe i pyet vazhdimisht ti si jeni, si kaloni, ama bëni një nxënësë një herë. Po mirë, arsimtar, ti si je? Se ne asnjëherë të pyetim ti si je, kështu që faleminderit që më pyet e mirë. Po ta shohësh një herë si o ti je. Çka thot jeta kove të fundit? Se di, shembull, ato që na ndjekin, se di ku e kanë atë pikën e fundit të fatonit, nëse e njohin edhe po, whatever, unë do foli, do me thonë personalisht çka thot jeta kone fundit. Kone fundit, jam të umarë 100% i fokusum me punë profesionale, do me thonë design, video, foto, gjitha gjërat që i bëj, që do me thonë punë jam. Jam 9 to 5 job, po përveç asaj, eksiston edhe një kompani që e ka Fatoni, edhe që punon me klientat e vetë, edhe basically qatë jëmë të mundu të zhvilloj ma shumë se qaj është produkti e. Dhe për ata që nuk të njojnë, përveç që je krijues, artist, ke qenë aktiv shumë, tash besoj vazhdojnë ende ndonjëherë tek tuk në YouTube? Apo si qëndron puna me YouTube-in? Wow. Love-hate relationship. You got me in this. Po, do me thonë, në YouTube si jëmë konë aktiv, ko gjasi shumë ko, gati 2 vjetë besoj jëmë bo. Mirë po, jam aktiv ma shumë në Instagram, mundohon të postoj, edhe pse shumë rral postoj, bilet e postimi i fundi që e kom bo të shtash, që është një video me dronë që isha të bo testime, isha të kap disa kuadra, e kom description që thëm shembul, e di që nuk postoj shumë shpesh, po ajo dëshira për t'i pas gjitha perfekte, shotat perfekte, gjithë shka t'jes e ideja perfekte, komendu që m'bon mirë, se non stop jëm t'u mundu t'mri kualitet, po është t'u mboj edhe keq se së mlet postoj. E ta është për ditë shmëri, s'mun është mi pas gjitha perfekte. Edhe për herë, do me thonë duhet t'a kena parasysh se dhe njerë duhet postojnë edhe gjona që s'jon perfekte, po thjesht t'jemi aktiv, t'ju kalzojmë se njerëzve se edhe, hej, jena t'u mundu përmirsona në disa gjona. Kështu që ajo çka du të bëj qëtash, është të mundohem t'jem pak ma shumë aktiv, se jëmë konë shumë pak aktiv, këtë jo njëherë në mujt, ose dyherë në mujt, ose njëherë në dy mujt, këmë bo postime. Po, qëtër kër i bëjt pak të një mundu t'i kem kualitative. Edhe, përveç asaj, mas shumë ti që më pengon është se përher më shtynë të postoj advertisements, kur që i kom. A të pëlqen të postosh advertisement? A e bën diçka me qef për shembull apo paret kur futen në qef? Kësi marrish paret janë të shumë mira. Jo, shif, mundohon bashkëpunoj me kompani që me të vërtet më pëlqen produkti, se shembull kom pas që më kanë ofruar edhe diçka që s'm pëlqen produkti, edhe nuk është diçka që mendoj se
ftyra jem, zoni jem, karakteri jem mund ta promovoj qatë produkt. Edhe normal që i kom refuzu, pa marë parasysh çmimit që ma kanë dhonë. A për ndryshe, më pëlqen të jem kreativ për shkak se ka njëna anë, kompania jem që e bon qatë punë është produksioni, dhe më thënë që e kom, ma shumë kom qeftë mire me reklama, me mund t'jene edhe shembull në filmi shkurt, në video, entertainment, çka tjetë, po kryesisht jo mundu t'jene reklama. E tash, kur i bëj këto reklama që jonë për Fatonin, ka njëna anë edhe e kalzoj se çka mundet me ofru produksioni, se produksioni është Fatoni, basically. Shqo që jem, pëlqen t'jem kreativ kur i bëj qatë reklamat, po normal. Sa ka budget, qa shka edhe produkt. Tash, do e tregosh emrin e kompanis me qëfar merreni, ta din edhe populli që do e ndjek podcastin, të mund të të kontaktojnë, ku mund t'ju gjenë, si mund t'ju gjenë. Wow, do me thonë, veç ta dini se kom paguit i lirin për të ardhë këtu, mos me ndoni se... Qive, Lafet Lira ende nuk ka një sponsor oficial, nëse ka oferta, dëshkruani në mesaje, bisedojmë. Yeah, Qyre kjo është prej miqësis. Po, falënderit. Kështu, ajo që e përmenda parës, që thash se e kom një onë negative, që mundohem t'i kem gjitha perfekt, pa të postoj, e pej fakti që kom pas shumë pun me klient, s'kom pas edhe shumë kohë t'i mbledh ato punët ma të mira për t'i postu, për t'jen aktiv produksioni, shembul në Instagram produksionit të postohen, që t'kallëzëj se hej, kjo produksioni i ka bo këto. Po, do me thonë, emri produksionit është Black Room, Black Room Productions, mund t'hy pak ma in-depth në këtë temë, t'kallëzëj se pse, si, deri, si ka artë, po ta kry njerë që të temën. Kështu që, ja, mund t'a gjeni një Instagram Black Room Prod, që është, po s'ka asë një postim, për shkak se s'kom shpenzu kohë të kallëzoj se çka bën, që është diçka që du të filloj ta bëj, se për ndryshe unë marketing ju bëj shumë kompanive, po marketing vetes nuk jom të i bën se çka jom të bën unë. Cilat janë sukseset që jom të ja upru aty në kompanive. Që ajo është një që duhet ta bëj edhe për te Fatuni që duhet të jem pak më aktiv. Po, do të them se Black Room Productions. So. Mu më vjen interesant se për shembull i ke vënë re këto sende. Edin që je i vetëdijshëm për shembull për punën që nevojitet të bësh, edin për produktin tënd, për kompaninë tënde dhe mendon edin që janë hapat që duhet ti ndjekësh. Se shumë herë për shembull, edhe mua më ndodhi kjo. U punsova në dy punë të ndryshme, më kap një rrjedh kështu shumë aktive, s'di si ta shpjegoj, edhe për shembull Lafet Lira mbeti pak edin pak e çajon problem, po. Është problem se shembull ky është produkti jot. Edi, edhe nëse investimi më i madh nuk është te produkti jot, atëherë ku? Po, shumë interesant. Unë du të kthehem një herë para se të shkojmë se pse Black Room edhe si okay. Nisi, du të shkojmë tek si mendon ti? A është perfeksionizmi një mënyrë e mirë, me që e përmendë pak më herët, a është perfeksionizmi një mënyrë e mirë për të funksionuar ose për të jetuar me të si një krijues, si një content creator, si një youtuber, çfarë do të qoftë profesioni, domethënë. A mendon se është diçka e mirë për ta pasur në përgjithësi një jetë perfeksionizmi? Mendoj që është e mirë për ta ndjek, por problemi është se është një fine line, ashtu një linjë shumë e vogël që mund të bish në anën tjetër, e kjo ana tjetër është që çat shumë që mundosh ta ndjekish perfeksionizmin, nuk të lën të krijosh. Do me thonë sa herë unë kom pas dhe njerë ideja shembul që kanë mund t'jenë interesante, po si kom kryu se kom thonë nuk jonë perfekte, që ashtu si duon t'jenë. E tash, ma para, kur bëjshat videosen, për herë kisha atë arsyen se e nuk kam mjaftushëm equipment, teknik nuk kam mjaftushme për t'i bo gjonat perfekte. Momentalisht me mpo, unë e kom teknikën që para 2-3 vjetëve e kom ndru take. E kom do me thonë, perfekt e kom teknikën, po tash e kom atë arsyen se, hej, nuk kom shumë kohë që ti kem gjonat perfekt, që mbëllë për të bo një video mund do shtë mduhen 3-4 dit, po unë e shembëllë e kom veç një dit lire, për një dit thëm, nuk dëmdale qaq perfekt sa e mendoj, edhe thëm ma mirë se bëj hiq. E kjo është problemi që unë e shofte vetja se existon. Nuk duhet
tjet, po ço do tash kur mundohesh non stop perfekt i bësh zonat, ço jo, unë për 5 vjet karrierë në YouTube unë i kam bërë 80 video në YouTube. Mm. A ki youtuber që për një vjet i bën 600 video. Mm. Unë ka 2 ditë bile kështu. Po, po unë non stop jam mundu quality over quantity, ama fatkeqësisht algoritmet e këtë social media thonë quantity over quantity, se duhet të jesh repetitive non stop. Mm. Shumë nëse se kjo tash ndalin tem tjera, e shef si shkojnë temat nga njënat e tjetra hapën. Hajde shkojmë të Black Room-in. Se Black Room si lindi, çne, çtu kujtu, çtu tek, themin kështu. Okay. Në vitin e dytë në fakultet, e kena pat një land, e kishtë emrin brand design. Me dizajnu një brand që ti mendon se... duhet ekzistoj si brend. E tash unë në çdo lond që kom punuar në fakultet, kom thonë të krijoj diçka që ndoshta antarët mendojnë duhet. Se pse të krijoj diçka edhe gjuhet masnej të thonë kjo, o thjesht kom projekt për në fakultet. Mm. E tash unë kur e kom krijuar këtë brandin, këtë brand booking, ai brandi u kon Black Room. Pse Black Room? Për shkak se kamera obskura është kamera e parë, si, do me thonë si kam rritë deri te kamera, për të kriju kamera, ka njësë prej te kamera obskura, që është një dhomë e zesë, me një vrim, edhe ketë pamja jashtë me, në përmjet asaj vrimës, o reflektu në murë, normal, jo shkon mirrored, ka e prapa, po pe asaj ka njësë ajo ideja për të kriju kamera. Mm-hmm. E tash, kamera obskura, latinisht, do me thonë black room, dhomë e zesë. E pe qasaj kom njësë, se mendoj se këtu të ne këtë kjo si tem, industria e marketingu dhe se në krasin me botën jemi hala të kamera obskura, po hajde t'jemi që e kamera obskura, po të hecim për para, ta qojmë me ide inovative, të shofim shembol se qka bon kujdiun, Hollywood i Amerika, se hala i bëjmë disa reklamat që jonë shumë 1990-ës. Old school që jo nostalgji. Exactly, po. E që jo është pse kamera obskura, po do me thonë është një projekt prej fakultet që e kom nisë, edhe fatmirësisht e kom arrit që ta bëj kompani për një me. Kompanin e kom themelu në Mars të vitit, të këti vitit, 2020, halas, s'kemi doni, kalu. Se këto kote fundit jom të mendu, a ke vit i ri, jo s'ke halas, të këti vitit. Mirë po ideja për kompanin normal që ka ekzistu prej në fakultet, mas ne jena bo një far ekipe, 2-3 vetë në të tof, fillum bëjmë disa projekte, rrugët në ndanë, dhe tash mo do me thonë që kom themelu kompanin, është, do me thonë vetë unë jom shef i kompanisë, dhe valqen të shefi. Baba. Interesant, me që jemi të tema e shefave, kam pa këto ditë të fundit 4 filma. Jam shkri, do me thënë të pa filma, kam pa Godfather 2-shin, kam pa Spotlight, një film mbrëm që e pash Under the Skin, edhe një film The Post. E atë e kjoj filmi The Post flet për The Washington Post, atë gazetën amerikane që është. Edhe gjatë kohës luftës së Vietnamit, The Washington Post ka publiku disa dokumente që quhen ndryshe si Pentagon Papers. Okay. Edhe këta janë dokumente që tregojnë se si Amerika e ka ditë që do e humbas luftën e Vietnamit, megjithatë prap kanë çuar ushtar atje, prap kanë shpenzuar shumë para, kanë vdekur qindë mijëra njerëz atje në Vietnam. Edhe domethënë tregojnë se si e kanë ditë prej fillim pothuajse që kjo është nuk fitohet kjo luftë atje. Edhe çfarë tregon ky filmi The Post është një s'di si e kishte mbiemrin, një gru e cila i vdes burri që ishte drejtor, shefi i Washington Postit, edhe tash e merr kjo në drejtim. Edhe e tregon këto se kjo hiqe pa përgatitur për të marrë një kompani aq të madhe në drejtim, këne nga ana tjetër ka konkurrencë me The New York Times, e din këtu. Po. Edhe shumë interesant se si tregon ato betejë që i ka, ato sfida që i ka, e din, për ta themi fituar autoritetin fillimisht brenda kompanisë, se edhe atë do të kemi parasysh që kanë qenë vitet kur gratë, megjithatë kanë qenë shumë ata sot edhe kësaj dite ke stereotipime e shtypje, po imagjino atë periudhë.
edhe tregon gjithë ato vështirësitë se çfarë i kalon një shef, një drejtues i diçkaje për të arritur edhe për të kriju diçka të hajrit, siç u bë Washington Posti kur pa. I postoi, i publikoi ato Pentagon Papers. Edhe disa herë, ku diun, ekziston një lloj antagonizimi, besoj, në përgjithësi të shefave deri diku. Edhe nëse gjithmonë mendojnë se shefi është do me ta ngul, është i keq, do me të shpërdhme, të shfrytëzoj, të përdore dhe kështu. Ama që shumë raste është e vërtet, pajtohem, që besoj gjithë kemi pas eksperjenca me shefa që s'na kanë lënë të përshtypje të mirë, ama nga ana tjetër për shembull edhe çfarë vështirësisht mund kalojnë shefat, shumë interesante, edhe ti për shembull me këtë kompaninë tënde me diçka tret që lën ka hapur edin, si e ndihesh peshera, ke ndjej këtë presionin që things are going good, things are going bad, dhe din, është dash ta mashat të vetën, të qëndrosh besnik parimeve dhe vendimeve që i ke marrë. Shif, do me thonë, ok, nuk e ndjej vetën shef, për shkak se punoj 24/7, non stop jam të punu, edhi, une non stop e kom pasat ide. Shef punëtor. Non stop e kom pasat ide se shef ju e dy rinë, vetëm jep urdhra dhe that's it, ama... Ajo o kondo me thonë kërë jam kondë ma fmi, mos me këse qëta është kondë ati dhe. Mirë po, fakti kërë e kryova kompaninë dhe nisa, do me thonë, oficialisht punoj me kompaninë, se para asaj ka egzistu si MRA Black Room Send, edhe do njerë para publikut ka ndalë disa produkte si Black Room, po ne realisht me dokumente, me send jonë kondë kejtë si freelancers. Mm-hmm. Eta është, nuk o që ka ndryshu diçka, si është që ajo freelancimi, o bo... në përmjet kompanisë shkon. Edhe pse në përmjet kompanisë, për shkak se kishte periuda ku ma shumë, do me thonë, ma shumë kompani kërkëshin shërbimet e mija. E unë si freelancer nuk ishte shumë profesionalit që të thëmë, shif, Faton Islami, 10 kompani di mbaje për një muj. No, mirë po Black Room i mund dhe ti mbaje, pse Black Room i është kompani, edhe mund t'i bëje. E tash, më varsisht asaj se sa ka kërkes, varsisht asaj ka pas edhe numër të punëtorve, shembull. Momentalisht jemi 4, po kur kom nis, normal kom nis vet. Mas ne u bonëm 2, mas ne u bonëm 3, mas ne prap 2 u bonëm, pas taj prap 3, dhe tash 4. Po, ajo që më pëlqen është se brenda një vjetit jena bo 4, edhe nuk është pak, se unë e kom nis pa budget, pa kur gjo. Edhe kur ka nis Black Roomi, unë nuk e kom qel Black Roomin se, hej, shif, i kom unë e që këtë budgetin, qëto financat, edhe tash hajtë të mbajmë një kompani me qëto financat. Jo, thjesht të konë, hej, unë e kom shumë kërkes momentalisht, hajtë të qeli një kompani të kanalizoj që këtë kërkesën që e kom. Ti përgjigjem tregut një platformë. Po, besoj se Black Room i brenda disa viteve mendoj se do avancoje ma shumë edhe do shifet ma shumë, do mare exposure, si vjen, ma shumë do duket. Edhe produktet e Black Roomit, po momentalisht, po, qatë sa jena non-stop të punu për klientat, sa që s'kena ko për të punu për vetën tonë. Kallëzojmë netë që ka jena të bo. Punë punat e di që të shumim pak zë dritë. Ka thënë, i madhi. I madhi në imi, pa të shumim këtë dritët. Kja, këtë dritët, së është doa. Në fond tunelit, ashtu, kur do shkojmë. Atëherë, them të pyes edhe për diçka për çështjen e YouTube-it. Mm-hmm. Se mund kujtohet. Vesh mos më pyet sa pare. Se ke jo, më qatë pyetje. Sa pare i bon për YouTube-it? Shumë interesant e fort. Pagon YouTube-ja. Edhe baba. Mu ma bën baba i më thot. Ilir thot. Se ka dhe zënin e trashu. Ilir. A ve babit, kur do fitosh pare për YouTube-it? Dhe për e nështë fani. Yeah. Pa i përgjigjen apo kësaj pyetjes që na kanë bon non-stop, shembullun e 5 vjet non-stop, kanë thonë sa pare fiton, si fiton pare. Më intereson. Që ti përgjigjen kësaj pyetjes. Do me thonë, YouTube-i është një si që e kompania që të thash. YouTube-i është një kompani që ti e nisë edhe jetu mundu të kapish klient. Klientat janë që ato që të ndjekin. Edhe ajo është një investim që ti ja bon. Nëse shembull Iliri nuk ka shpenzu 10.000 euro ta bëjë këtë studion, po Iliri i shpenzon të paktën 2 orë ta bëjë këtë podcastin. Nuk i kam shpenzu 10.000 euro, nuk kam 10.000 euro. E di. Ta dini. Po çat thom, nëse do të thon ti prap shpenzon këtu, nëse shpenzon të holla, shpenzon kohë. Edhe çajo koha time equals money. Kështu që
që ajo koha është investim që ti e bon që këtë produkt. Edhe unë në shembull në YouTube kom investu 5 vjetë. Edhe për 5 vjetë, sa pare kom fitu, relativisht pak, me thonë drejtë. Nuk kom fitu qatë sa me ndoni ju, shumë pak do me thonë krasim me punën që ka e kom dhonë, investimin që ka e kom bo. Unë e për vlogat kër i kryo isha në 2018, mu një vlog gatim kushtoj të kujdi unë 100 euro, 150 euro, a unë 300 euro ro kisha. Like, edhe YouTube-i për një videos 5 euro ti ipke. Edhe ti tash 100 euro investon, 5 euro i merë, sa fitim është ajo? 95 minus, je. Kështu që nuk e ka qatë fitimin, mirë po është një investim i mirë. Pse? Se ti sa ma shumë që rritesh, edhe fitimi rritet. E tash, ti në fillim hup ma shumë edhe fiton shumë pak, me shprehje se mbas 5-6 vjetëve kemi fitu shumë të investu pak. Që ajo është kejta atë investimin për çka e bon. Edhe, kisha edhe një diçka tjetër që desha ta përmendi. Po, përveç asaj, do me thonë, YouTube-i, nëse se më ka dhonë pare këshu, të më paguaj në përmjet Google AdSense, YouTube-i më ka dhonë shumë. Unë do me thonë çdo punë që e kom fitu, çdo projekt që e kom marrë, çdo klient, çdo kontakt që e kom kriju, networking që e kom kejt e kom përmes YouTube-it. Ka edhe që më pyesin shembull sa pare ke bo pej lomlomit. Me të thonë shembull hiç edhe shumë. Hiç për shkak se si YouTube e Google AdSense nuk më ka dhonë diçka, mirë po shumë, se shumë ka dhonë kontakte, andaj këne unë sot në se cilin qytet shqiptari, se kom një shpi, për shkak se kom njerës që i njof, a kupton, edhe më respektojnë shumë, e qatë më ka dhonë që ajo parodia, më ka dhonë që ajo YouTube-i, e qatë unë e shof shumë si vlerët madhe që më ka dhonë YouTube-i. Sa shikime kishte herë në fundit që e ke pa? Ase ke pa? Po, i ka 13 milion, po kanë kalu 6 vjetë, 7 vjetë. Mashallah, mashallah. Si ishte e bjerë në dru. Kusho, hin? A, këto i kemë. Mendova se erdi kush. Përgjigje tjetër, më dha që dini sa ka bëll lafet lira prej podcastit, zero. Kompir, ende. Por është ende, si shta, shumë mirë e tha Fatoni, është investim. Edhe nga tjetër është një platform, një risi, një diçka e këndshme. Unë 5 vjetë, do me thonë mësarem, 5 vjetë kom investu. E kom njësë kur i kom pas, sa vjetëve i kom pas kur i kom njësë? 17 i kom pas kur kom njësë me YouTube. Jo, 16, diçka gati për t'i bërë 17. Edhe ta shto vjetët e fundit si konsideroj se nuk është që jom kon aktiv tu, shumë aktiv tu marrë me këto. Në 2018 në besoj që o kon viti fundit që jom kon fully active, edhe pak në fillim 2019. Mas asaj nuk jom marrë aktiv, nuk jom kon shumë i fokusum të qajo, edhe s'mund t'i konsideroj si vitet që i kom investu në YouTube. Mirë po qato, prej kur i kom pas 17 vjetë, deri në 2019 që di sa vjetë i kom pas. 22, I guess. Se ta shikom 25. Me matematikën nuk i kam mirë punë. 22, do me thonë 57 deri 22, ta mombe 5 vjetë. 5 vjetë. Se ka boba. Sot, për shemu, nëse dikush do të futet në YouTube, do të filloj, për shemu, mund të nëndjek një person që do të bëhet thot YouTuber. Se dhe unë, kur kam qenë më i ri, më i vogë, në fakt, shifsha YouTubera, thosha, ha, të bëhem YouTuber. Sidomos ato me lojra, video games. Shumë i kisha qeve, shumë i bëjtë. Po kurse ka qeve të luj lojat mare pare. Edhe, mirë po e kam përshtypjen për shembull se sot është shumë vështirë të depërtosh në tregun e YouTube-it se sa atëherë. Ashtë e vërtet kjo apo jo? Jon dy anë të monedhës, ose medaljes, ta themi. Është ajo ana se ka shumë konkurencë, mirë po mos harojmë se sa shqiptar kanë account në YouTube tash, edhe sa shqiptar kanë pas në 2017 në YouTube, janë shumë dalli. Në 2017, një, dy, kër i kom pas në 17 vjetë, 2016, nuk e di. Do me thonë atëherë kur kom nisur me YouTube, hala, unë kur ju thysha njerëzve, e du të bëhem vlogger, qka është kjo? A kupton? Edhe mas nej, 2018-2019, kur nisa me të vërtet me vloga, kejtë dishin mos se qka është vlogger, kejtë shikojshin. Në 2020, sidomos, mas i ra pandemija, edhe sa njerëz, unë jam qudit se, normal, nëse si jam marë unë, jam marë shoqënia jem me YouTube, e kom Agonin, e kom Lotin, Arizona, kejtë YouTuberet do me thonë të Kosovës, andek, nej, jena shoqëni, kena kontakt non-stop, respektet jem,
me cilët bëjmë muhabet edhe këtë e kanë njëjtën përshtypje, do me thonë, hej, qëtash, sa shumë ka që këshirin YouTube, është për të çudit. Mos harrojmë se Fatoni, bashkë me Agonin, bashkë me Granitin e do tjerë, ne jena gjenerata e parë youtuberave shqiptarë. Na kena nisë, do me thonë, me dëbëjna YouTube si youtubera. Ta është që ka pas ma para, këtë një stupcat, ajo kjo, stupcat nuk jo një youtubera. Se ato bëj, një YouTube i postojnë skeqet e ty në pejmoti, amas jo një youtubera, ato jo grup humoristik, whatever, aktor, anekney, jo në diçka tjetër, si jo në konë youtubera. Ne do me thonë veç me YouTube jena marë. E na jena gjenerata e parë. E ta është kur e ndala aktivizimin tim në YouTube, pjesën e 2018-ës, edhe mas ne 2019-ën ndësha prap nisi, mas 6 mujve, do me thonë për 6 muj dalim, kur hina prap 2019-ën, edhe një 150 youtuber atri kishin hi. Osa, who is this guy? Now, okay, who's this guy? Kusho kjo, kusho qaj? Edhe shumë, mu mi kalzit agoni, kjo është shky, kjo është qaj, unë njoftosha, bëjsham mua bet. Që kam pëlqejtë është se Kate atona njifshin, edhe Kate normal ishin bo youtubera, për shkak se ishin influencu edhe motivu, inspiru pej youtuberave të parë që jena konë ne. Edhe që ajo më pëlqen, se të paktën, këdi unë, nuk jom bo, unë këdi futbaleri i parë që shkon në hanë, mendej që lumë për Barcelonën, po jom youtuberi, ndër youtuberat e parë Shqip që kam bo YouTube. E ke qelë udhën edhe për brezat e rinë? Besoj se po, të paktën që ashtu e kom marë atë për shtypjen si që ma kanë dhonë tjertë edhe audienca edhe njerës tjerë, kështu që, ja. Yeah. Po si lindi kjo ideja për të bo YouTube? Çfarë? Pse nga një anë tjetër për shemb mua duket shumë e vështirë të bësh vlog për ditë ose periudha të caktuara, është e lodhshme më mërmendje. Okej. Okay. Kur jam kohën un viti i parë gjimnaz. Erisha bashkë me një dy shok, dy tre shok ishim. Edhe atëherë ishin trend, këto ishte 2012-2013, ishin trend këto pranksters, ishte Vitali, ishte Roman Atwood, Dennis Roditi, kjo Vitali. Të degradu në kejt, është vjen marët, kallëzë që i kom njoft, po atëherë ato ishin babat i YouTube-it, ato e bëshin YouTube-in, do me thonë, kejt i këshyshin, i rishin YouTube, se i këshyshin ato. Edhe, si, këtë unë, 100.000 vetë atjerë, edhe unë e thash, hej, du të bëj pranka. Mendoj se kisha ideja interesant për të bëj pranka, edhe e kom një video në YouTube, që është videoja e parë në YouTube, që e kom, nëse bëni scroll në fund e shifni një video, është 2013-14, që bashkë në 3-4 vetë, është inqizume me kompirë, mësu që ditni. Kualiteti, do me thonë, katastrofë. E kena bo qatë videon, mas ne ato tjertë, shiftash, një është bo ginekolog, tjetëri është bo business school, një diçka tjetër, obviously nuk ka ndasht të bëjnë qatë, po thjesht e kena bo se që është shënje, for fun. Edhe, une që e la kanalin, une i kom bo editime, that was my thing, une i kom bo Kate. Edhe ideja o kone jemi, aja vëndu me emrin Albanian Pranksters, ne do me thonë, dhe jena, nëse dun shiftar të shofim pranka, this is a place. E bonëm një video, Kate u këshu, disband u bonën, se cili shkojnë punën e vetë, unë e mbeta vetë, edhe thash, you know what, pse me vla Albanian Pranksters, a nejku e ditë shka, Fatoni, me vla thjesht, Fatoni, unë. E di, nëse do në dikush të më bashkan gjitë, të kryojmë ditë shka, dhe publikojt e YouTube i jemë, e di, zduhet tjese nëj problem, se fundja videoja dhe dale. Edhe, mas një vjetë e gjysë, kom fillu bash me YouTube. Po tash, kur e bonëm qatë Albanian Pranksters, okej, okay, u postu, i morë 3.000 viewsa, kur gjo, edhe, okej, okay, nuk bonëm mo kur gjo tjetër, mirë po, ajo dashnia për të bon, aty është. E qka bona, shifsha competitions, festivale, anekne, që mund të kryoj diçka me pak budget, po të kryoj diçka. E pa është një competition në Bukuresht, ishte, jo në Bukuresht, në Budapest, në fakt. Në Budapest, për të krijosh një film shkurt, një minutë e gjysë, për ndikimin e komunizmit në shoqëri, qysh kanë ndiku. Kujdi, do me thonë, bad thing, qysh kanë ndiku. Qysh kanë ndiku. E bonëm në një video të shkurt, e qumë atje vendin e pare, morëm, hey, nice, woo, let's go. Në qumë do dhurata, qmimi, janë e kënej, më thiren në emision në Alsat,
shkova në Alsat, në mision, flokët. E di, me këmish, anë e këne. Edhe tash jena lift të hypë për në altë shkem të emisioni. Edhe ishtë një, mas ne kur jonë punësun në Alsat, e kom marrë vërë se ishtë një këshu, koordinatori kamermanve. Edhe më thot, a jetu shku të emisioni mëngjesit, se në tet saba, njeri me këmish kep, normal se në emision mëngjesit, tash po, se. Edhe i pysë më falë, thëmë, a është live? Thot, po, live, o nëse ja huqë diçka, e di, ketë Macedonia e shef. A i të mëndu e di të bëje shaka edhe të mftofe, e që farë inspirimi, ko marë që ty të mëndu, wow, të bëjsh diçka, ketë Macedonia të të shofe. Wow, that's cool, e di. You feel like your work matters. Edhe kom hynë emision, ashtu si një fmi i inspirun pe kamerave, emisioni, ku e di qka. Edhe, no, e kom, do me thonë e kryta emisionin, o, oh, shumë mirë ke folë, bravo, ande këndej, dike me folë, orator, ku e di qka. Ma qonë një CD, ma gjeno CD më kanë dhonë për ta pas vitin tem. Edhe, pëse s'bësh emision, nuk e di kush ma përmendi, vetëm, pëse s'bësh të një emision të ndin se mirë folke. Hesim lindi, ashtu thashe, du të bëj emision, që e mail ande, kënde i fmi, që e mail alësatit për të bëj emision. Ato jo bënë një pilot, ku e di qka, ku e di qka piloti për të bëj pilot, fa, 17 vjeqar, imagino. Thash, ku shkon të ashtë vizeri. Edhe, okej, okay, sëm këthy një mail, ane, këne, whatever, mas një vjet e gjys, unë e nisi, thash, okej, okay, thash, du të bëj YouTube, du të bëj video. Thash, mos ju gënjej, unë s'kom nisë me njerë me YouTube, kom nisë me Facebook. Unë video t'i kom bo, video t'e para i kom postu në Facebook. Po. Thash, okej, okay, për të postu, në regull, mirë po, me një, kur gjo, duhet kese ma shumë. E di që njerës të mendojnë se, okej, okay, kjo është u bo një brand. Si fmi, i kom bo të qdo. Nese, nuk jom kom bashkëmi, 17 vjeqar. Edhe, okej, okay, e kryova një farë brendja shtu si album dhe me kesapi, 7 epizoda, ja vëndova emnin Bukvalisht, mirë po me U ashtu me umlaut, që është me dy pika. Bukvalisht. Buk, edhe me W. Pse, se këto kejt ishin, do me thonë, Amerikoni, Gjermoni, Shqiptari, mirë po ideja të mija. Une, si e mendojsh ajo, këto... Popullore që i kalzim, po thjesht, une, që ka mendojsh aso është dalimi midis një Amerikoni, Gjermoni, Shqiptarit, në për situatat ndryshme. Epizodi i par, ok, epizodi i dyt, ok, epizodi i tret, boom, viral, wow. Oshtë epizodi i tret, ajo, do me thonë, qka bon një student masi i kryin studimet. Kujdi un, Amerikani bot, doktor, mendoj biznesmen, Gjermani, kompozitor, Shqiptari, shembol e gjun, kapelen, edhe i bje tabakja për kamarier. Kamarier. Ja. Edhe që ajo tranzicioni, viral. Kete, e shofin. Epizodi 4 ma ok, 5 ma ok, 6, 7, si i bëjnë darës ma Amerikan, Gjerman, Shqiptarët. Edhe që ajo, aty do me thonë ma vetë se kishte njës njerëzit e njifshin Fatonin, Sendi, kishin pa disa video, edhe kishte ma shumë interesim për të kom pjesë të videove njerës. Mm. Edhe këtu im lodha unë, këtë jom, 30-40 vete, ishim darës ma të avojnë, atë qëtash, e lash këtë idejnë për në fund. Këngëtara gjithët, amurët këngëtara. Së më kujto, jo, s'kena pas. Kena pas vetëm valë të lujt, të gjujnë pishtol, sen. Edhe kjo e fundit, viral, njëjt, oh, nice. Këtë këto, thash a diçka, njerës non stop të më folë, ej, YouTube ki pare, Facebook s'ka pare. Qiti një YouTube? Rene madhe. Hajt, okej, okay, i mora kitë, ato i bona një, se ato ka 2 minuta ishin, edhe kur ta mendoj shti shembul 7-8 epizoda, 7 epizoda, ka 2 minuta, 14 minuta video. E postova në YouTube, pe asaj kriova materiale bloopers që ka ndodhë se kishim shumë bloopers interesant që kena kesh, i postova edhe ato, edhe që ato kem video, 2 videot e radhës që i kom pas në YouTube. Mas andej, thash, okej, okay, qëtash njerës të mo ka njës të mjofin, edhe mendoj se mund të krijoj diçka që është ma e gjatë, edhe është ma e brendume, si të thomë. Ma e jotja. Ma e jemja, po. Edhe thash dë bëj video për YouTube, edhe bona tekstet katastrofalet muzikit. Se me të vërtet që atëherë, do me thonë qatë periud të karierës muzikit, tekstet i ka pas të të mërshme. Katastrofi, asë njësë më ka pëlqy. Mas andej, he developed as an artist, I got respect now, ama qatëherë, o konë, okej. Okay. Edhe bona qatë videon, musha me imitu, okej, okay, good, ajo...
32,000 viewsa. I mbaj mendo me thonë numra. 32,000 viewsa, ne tash imagino këto tjerat, kjo 3,000 viewsa, kjo e para në fillim, ajo, ato 2 tjerat, janë kon, ato do me thonë bloopers edhe që ato epizodat, i kam pas ka 7-8,000 viewsa, kjo 32,000. This was, e kena thy 2 herë rekordin e asaj që e kena pas ma të shikumen. Mirë po tashmo mos haroj do me thonë, e kom pas Ronin edhe Altrimin që më kanë ndihmu non-stop, mas në Altrimi shkoj në Amerikë, jo më konë veç me Ronin, po qatë periudhë, do me thonë, u bo që ajo videoja ma e shikume që e kishim ne në kanal. Mas andej, as 2 muj ma vonë, we shot Lomlomin, in qizum, edhe tash para se me publiku, që këtë mua betin, s'besoj që e kom bo dikund, it's në për intervjist, love it, Lina. Kështu që, hajde da e kalzim qëtu, ishim me një grup, me Ronin edhe Altrimin që folshim non-stop edhe okej, djema e kom editu send është gati, është schedule për nora 7, ne në ndërkohë të punu një video për do me thonë first commercial që e bëjshim si ne si grup first advertisement që na kishin bukirat ashtu për me bo edhe unë qatë, sepe që asaj kisha marrë 200 euro qatë da e punu, ose jo, kjo lom i s'ka kur që s'ka li, një video është atë. Edhe unë e tu e kryu këtë videon ajo schedule që o konë postohet. Po para asaj unë me Ronin edhe Altrimin tham hajde ti japim nora 7, zakonisht nora 7 mbrëmje e konë posto videon, hajde ta japim një far parashikimi deri në 12 natës sa views a ka për t'i pas. Okej, okay, unë e gjithmonë jom konë ai, kom thonë, ma pesimist, thonë, ma mirë se e di mas ne ma pak dëshprohesh kur jem ma pesimist. Edhe tash nuk e di bash sakta, më njoni tha, ej, tha, unë mendoj se di mare një 40,000-50,000 viewsa. Tjetri, tash se di bash Altrimi Aroni cili e ka thonë, tjetri tha, unë mendoj 80,000 viewsa di mare për një natë. Unë tha, shif, nëse e kalon tekstet e muzikit brenda 24 orve, atër sukseso. Se që këshu ne e kishim një far benchmarki, a është sukses, a nuk është sukses. Edhe tash se di, a veç mu si artist më ka ndohë dhe kejtve, mirë po 95% projekteve unë sukses i kom pas, pe që ati benchmarki që e kom caktu. 5% i kom pas jo sukses. Edhe që jo më ka ndimu të vazhdoj, se shemull nëse i kisha pas 95% jo sukses, të thom drejt se di atë kisha mujt me vazhdu. Ishe dëshpëru. Që që shout out të kejt kreatorve dhe krejt artistave që kryojnë edhe i kanë 95% dështim edhe qatë 5% që ne kanë sukses edhe prapë vazhdojnë. Do me thonë shumë respekte për ju. Edhe kom pas fatin që mu, do me thonë videoja e dytë për YouTube që e kom bo që më ka dhejës, që ka shku viral. Edhe që ajo kona jo shtytja që unë kom thonë mo, okej, okay, I'm officially a YouTuber now, unë s'kom që ka bëjt diçka tjetër, unë veç YouTube mo dhe mere. Di futem, e? Po, e aji momenti kërë ju futem e kokë. All in, 100% që atyr. That was, okej, okay. Ja, që ashtë kërë e mendoj, that was the night that changed my life, basically. Atëherë se kom mendu bashkë që atë. Ta drejtoj kafjen e jetës. Bashkë. Që ja. E do momente kyqe si... Ta ndikoj njëtën vasën i vazhdimi shumë të resim. Exactly. Në qatë periudhë, unë në YouTube i kom pas 3,700 subscribers, që ashtu diqka, kur e kom postu Lomlomin. Edhe pse 32,000 views a i kishte bo kjo, 3,700 subscribers i kom pas, and I was more than happy. Edhe postohet Lomlomi, e bonëm qatë betin me njën i tjetrin, unë knej editoj, a ne ato they're going wild te grupi. What the hell is going on? A ne knej. Këtu e postu, në thirë telefon Roni, hey, hinben Facebook, shifet qka o të ndodhë. Sa dhe hinë Facebook, pëmpt Facebooki. Vështë thëm ne li ftyra jem. Këtë Facebooki. Bro, everyone posted it. I was like, what the hell? Gjithë kush do me thonë, e kish postu, e kish të pom, him real time i shohim, do me thonë, derin, tash nuk e di sakt jon kon qëto pika që e kom pa, po derin 12 natës i ka pas 380,000 viewsa. A unë e kom dash t'jesht 32,000 i ka loj. 380,000 i ka pas për një natë. Brenda 24 orve i ka bo 1.4 milion. Atëherë 1.4 milion, kur postojshin këto këngëtarët e mdhaj Noizi, Ledri, këto, e di nështë të pekishin 1 milion për 24 orë. Në 1.3 milion, një kurkushi. 300,000 kështu prej shpis. Po, në 12 natës më shkru në Facebook Erol Grapqi, që e përshëndet shumë. Eroli është
Radio Dugagjini, RTV Dugagjini, whatever. Thot, hej, manjak, send your sick, send, du me të pas live me telefon në radio të ne të ftum. Në 12 natës. Në 7 e kom postu në 12 natës first interview. I was like, sure, bro. Unë nuk ju kom thonë një intervistave në fillim se you're hungry for exposure, obviously. Edhe në 12 natës e kena bo intervistën e parë, se një sik, edhe jena knasht intervist. Nesër men, shkujte, aj që e kom bo reklamën tash. Ti thonë ma shumë pare, më duon vizë. Ka ndru puna që tash. Ama jo, ja, me qa që ishi marrë vesht, ja bëj send, edhe tash, ko, jëm kontu nejtë, më duket në internet kafe me shoqni send, edhe më shkrujnë prej Top Channelit për në emision. Para se të postohet kjo, unë bëj muhabet me Sopin, se dija e njef, Hasim Memishi, Sopi, është, unë jëm, do me thonë për herë parë që shkom hi në Alsat, një vjetë mas qasaj që jo kom qua e-maila, është se më kanë thirë Sopi me Samin që e kam pas një emision që e kishtë emrin Halkit, whatever. Që aty jo mbo pjesë Alsatit. E unë atër me Sopi në risha non-stop edhe si një farmentori, e kom pas që më dimoj ke me ma shumë eksperiencë. Para se ta publikoj, unë shkoj Sopi t'ja kalzojnë laptop, i thomë shtit duket kjo, e shef, e shef, e shef, edhe e kryin fund edhe thotë, qëki projekti dhe të qojnë Top Channel? I'm like, wow, imagine, bro, that would be sick. Top Channel-i. Bro, e një të konë, kur më ka shkruj Top Channel-i, në internet kafe, të lujtë kanter, si djali ri. Para asaj më kishte kontaktu Express Rozi, prej Gazeta Expressit, edhe më shkruj në Top Channel-i. Thot, hej, të shtunën e arshme në emision të vini në Tiran, këshu dum të të kemi në Top Show magazin, dhe jesh me Eugen Bushpepën, me këdi tjerë që ishin aty me Eneda Tarifën, këdi qka unë ato këti kisha pa në televizor ma para. Wow, that was sick. Thash, okej, okay. Tha, veç, tha kom një kërkes, a mund tjetë, ashtu, ekskluzive tjetë për në Top Channel. Thash, po, thash veç se unë e kom një incizim sot një javë, në fakt, qashtu diçka, ma, dy ditë ma herët e kisha incizimin në Prishtinë për të Express Rozi. Edhe thot, nëse mund folish me ato që e dit jetë këtu të ne premiera. E tash kur ta shosh ti si artist Top Show Magazine, ta keshë ekskluzivitetin, mendoj që është ma shumë se sa që ishte Express Rozi atër. Edhe pse personalisht nuk kom, do me thonë emisionet në Kosovë, kom kalu 1 milion herë ma mirë se sa emisionet në Shqipëri. Që e lidi një temë tjetër? Yes. Për shkak se mendoj se me të Kosovës edhe kështu location wise, po edhe pak më të parafert jena. Me mentalitet, mendoj unë. Edhe emisionet e Kosovës gjithë jom djejt ma ingrot, shkaku me hostat, me ketë jena konë kontakt si shoqni. Me di si me konë qëtu, unë kur jom shku të Enurin emision në Klan Kosovë, unë Enurin dost e kom pas. Edhe basically e kena thyjn emision edhe s'ma ka një për kur gjo. Në Top Show Magazine skripta, mos dalin për skripte ajo kjo, edhe I was like, okay, tash edhe përgjigjet qka ti jap, se edhe përgjigjet mi kishin shkrujt një pjesë. Seriozisht? Yes. Oh no. Një pjesë përgjigjeve mi kishin shkrujt. And that was yeah. Do të ndezi një cigare për këtë mua, për të pikë lova. I'm heating the debate right now. Lafet lira. Jo më të folë senet që s'duhet me folë në fang. Iku u bë, u tha. Jo, yeah, I don't mind that, bro. It's not a problem. Po, në atë kohë komendu që jenë, Top Show Magazine është ekskluziviteti ma i rëndësishëm, edhe ju kom kalzu, edhe të Express Rozi, edhe kom bo ekskluzivitetin në Top Show Magazine, edhe kena vazhdu mas nej të Express Rozi, ka dal një avë ma vonë. Po, dy mediat më të mëdhaja që më kanë kontaktu, të parit, jonë kohën Gazeta Expressi edhe Top Channel. Që to jonë kohën. A para asaj shembul, se tash, kur i përmendi një o dy, më vjen që duhet i përmendi edhe tjertë, se pikës pari, Telegrafi jonë kohën dima nëmër një që më ka ardhë. Pej shembul, se Telegrafi e ka pas edhe, ka edhe zyrën të tofë. Pe Venharit më ka artë ndima në fillim, sa kom nisë me videot mija mund, i ke pas, do me thonë artikujt,
në telegrafi, Fatoni me këtë video, me qatë videon, këtë shkaku i... Përshëndesim Venharin. Venharit edhe ma vonë, do me thonë kontakti tjetër, që e këmbo dost, o konë tashmojnë djerë, Arlin Gjikoli, që o konë shefi marketingit në telegrafi, ai kanë druje dhe i kancerit, Gjikla, se di ai ke një ma para, po është një për reperave të parë që kanë nisë, yeah. Që kanë bo hip-hop në Kosovë, whatever, s'ka lidhje, po qëto jonë konë dimat e para që kom nisë t'i marë, mas ne normal jonë konë edhe, you know, everyone follows, when you got the first support, mas ne everyone follows. Po, ja, se dip, se kena përfundu në që këtë tem, pse jom të e kalzuket historiatin, that was not the question, right? Shume, kjo është sindromi lafet lira, njëzit fillojnë edhe qelin këtu, o bro. Shumë, bro. Njëzit fillojnë këtu dhe shprejnë vetën, që, dhe që e bukur. Ja. Yeah. Njëzit njofin në nivele pak më ndryshe, edhin që nuk njëfin në ndryshe nga intervistat e skriptuara. Pa tjetër, po, gjum lafet lira, dikon, kunqa. Shif, para se, do me thonë, kërë më ka shkujti liri për të artë në podcast, i këmë thonë, veç, par, zoti nuk e bon tem kryesore lomlomin, se cilën intervist që jom shku, lomlomi jo kon tem kryesore dhe këmë thonë, hej, unë du njështë që të mjojnë pak edhe në aspekte tjera, që ka bëjt gjona tjera përveç lomlomit. Edhe i qëndroa besnik, ti vete që e le lomlomi. Unë vete që e le lomlomi, po nese, e kalzova ketë këtë pjesë, që besoj se e kanë matë qartë, tash mujna me folë për diçka tjetër. Ti, qysh kemis? Me lafet lira. Si të erdi ideja? Pytje e mirë. Nese se unë, kërë e fillova, unë gjithmoni kam pas qef podcast, edhe mund të them këshu definitivisht, për shemë, Joe Rogan, sigurisht ka qena ashtu edin ma i njohë. Role model. Po, role model në një performe. Edhe kërë kishe një periudhë para 2 vjetëve, se lafet lira është qelë këtë vjetë, po para 2 vjetëve, 1 vjetë e gjysë, këshu kishe një periudhë që qdo dit të ditës, të botës, të muajit, të vitit, shifsha podcast. Edhe thosha dhe kërkosha podcastin shqip, edhe a ka, nuk ka, edhe në dhe aty lini një ide, është po ashtu një vajzë kërçovaren, e Dona, që e përshëndesim, që e po ashtu edhe jo bën podcast, dhe isha jo ka një format tjetër që është vetë, podcast individual. Edhe nëse un po kërkoshë diçka tipi Joe Rogan, e din diçka që mund janë ul njerëzit bëjnë muhabet, ku diun talent, qeshin, flasin, edukohen po ashtu, e din që mund të shprehin njerëzit, edhe problem. Edhe thash, okay, mas një periudhë thash why not. E din pse mos më çel. Shumë ide e mirë, ha. Edhe plus për shembull mua më ka ndiku besoj edhe kjo çështja se shumë herë se un jam i çik patriot. Se kemi edhe Skënderbeun këtu, më kanë thënë, kanë pyetur njerëzit. Full plisa. Po, edhe plisa, një plisa aty, një plisa ndër. Edhe më kanë ndikuar dhe çështja se shumë herë për shembull shqiptarët e Maqedonisë në vlerësohen. E kam këtë përshtypje, më vjen keq që edin që e them, ama e kam këtë përshtypje se në vlerësohen, edin sikur s'bëjnë sende, nuk ndërmarrin iniciativa, nuk bëjnë gjëra treja. Ti e shembull. Which is true. Ka një rol, po. Të pak të janë ato që marrin iniciativa. Po, të ka përjashtime. Ti e një përjashtim për shembull, edhe lafet lira mund të themi që është një lloj përjashtimi, edhe për shembull thash, okay, why not, e dim pse mos me bë. Ndoshta do jetë pak më e vështirë të dëpërtojmë tregun e Shqipërisë ose tregun e Kosovës, sepse nuk njihet, nuk njihet bota e shqiptarëve të Maqedonisë aq shumë. Ndoshta pak më shumë në Kosovë, më në Shqipëri. Po. Absolutisht pothuajse, jo. Mirë, megjithatë thash a djendo dhe dhe edhe në fillim dhe të njësë si diçka që është për njëzit këtu, edhe why not, rritet diçka që është për gjithë shqiptare, gjithë këndë kur janë. Edhe për ishë një ditë statistika të shumë u bëjë qefi, edhe du t'i falenderoj gjithë shikuesit e lafet lira, pash në statistika shikime prej Zvicre plot, prej Gjermanie plot kishte, prej Amerike pash, tuk shu që unë i falenderoj gjithë kurbeqarë dhe gjithë njëzit që jetoj një shteti që ndjekën lafet lira, se më bëjnë të ndihem, e din se kur është diçka më e madhe se sa. Po. Ashtu nis, bro, ashtu nis. Mas ne edhe diçka, do me thonë, qatë që thaj ti, dishat nisi njerë për këto këtu tjetë, mas ne përhapet. Shif, nëse nuk ndëgjon, ose në rastin tem YouTube, nëse nuk shikon mingja jotë, djali mingjës tonë fillim, nuk mundet me të këshyrë kujshia. Kështu që për qatë
That's very true. Njerë duhet në qytetin tonë, në shtetin tonë, komunitetin tonë, edhe mas nej, dalisht jashtë që ashtu nisën. Po, kjo është edhe qështja, se për shembull edhe shumë njerëz të cilët në shqiptar të Maqedonisë, edhe ekspozimi në botën shqiptare është shumë më i vogël se që është për shembull shqiptarëve të Kosovës ose të Shqipërisë. Edhe për shembull gjithë njerëzit që i kemi pasur deri tash podcastin, interesant ka qenë. Do të thotë dikujt i pëlqen njëri më shumë, njëri më pak, megjithatë nuk kanë njerëz që janë interesant. Po, edhe është kjo ideja se pse për shembull edin këta njerëz mos të duken pak më shumë. Edin, let's go. Çajo është llafit lira. Edicioni special 2023. Gëzuar me motrat Mustafa. Vlezrit, Saleo. Wow, se në ra gitarja tash. Një gitarë. Mora gitarë, shoka. Le plastikën. Plastikën të mshevim qëtu mos të shofe kamera. Edhe pse e pamë. Ndodhi më iku. Ja. Ama kjo ishte ideja. Edhe... E paske me qatë kitarën duke se le më mi shtritë. Se do të marrë gitarën shokës sot në duke. Është me ulqinin ajo. Dhe janë gjithë këto për shembull elementin që i kemi këtu të tavolin, janë me diçka që kanë një vlerë të rëndësishme, që janë këshu dhurata e din. Po të shkjo për shembull. Si kjo buda to. Tani bruda. Ky ta shohin se s'dia e shohin mirë. Ky është një Buda. Një Buda që se ka kokën. Pa ai ka pas kokën, por është Buda qiri. Dhe e kemi djeg. Të futëm në gjendje kështu më mistike, edhe kështu i fikim. Qetësohemi, lishojmë ndezim me këto incensat edhe me kështu arom të kamon ta ndezim pak çka? Ta shoh. Po patjetër. A funksionon? Kjo po. Mos jesë si ato TikTokat, e di? Tu e kallë mikrovajl incendat dhe veç bau që bon. E di që është ti në atë. Bon e një editim që është to. Që do e bëjë këshu me audio. Të buf. Nice. Që kena dishka tjetër kalli ma? Ha? Jo, bol se kemi shumë dru këtu. Për rrëtë më të njësë dhe në kap laga. A ka ndoj një aron të veçan? A, valla, aroma nuk ja kam ndje, nuk ja kam vure. E kemi këtë, kjo është për Amerike. Kjo, edhe kjo është prej Amerike. Që ajo 100% besoj që është prej Amerike, për këtë nuk e disha, ama ajo 100% se këtu të ne, këshu wiggly head, nuk besoj se s'ka. Edhe se ka. Edhe këti është thy qafa tre herë. A, është John F. Kennedy. Yeah. Pa. Shive, shumë përputhet me historinë që ishtu qafa. Po, ne jemi përpjekur të ambajmë gjallë dhe kemi në gjithë të më ashtu. Dark. Leze, këtë periudhën e fundit shumë kam qenë i zhytëm në konspiracione Amerike. Qa beson për konspiracioneve? Qëfar besoj? Se bote është e rafshet. Ej, është njëri, Graham Hancock. Se dia ke dëgjuaj, shumë shpesh, disa herë ka dalë të Joe Rogan. Edhe unë nuk, realisht, nuk mendoj se është konspiracion, por shumë vete quajnë konspiracionist. Hajde. Ai thotë që ka shumë gjasa që të kenë ekzistu qytetërime njerëzore për para asaj që njohim në histori. Për shembull, nuk mund të jetë konspiracion kjo, për shkak se it's just something we don't know. You know, është thjesht një hipotezë. Por, po, se në ndihmë asnjëherë me fakt 100%, ama megjithatë për shembull ai tregon shumë fakte, tash di sa mund të jenë fakte, se jam i fushës së arkeologjisë, ama tregon për shumë sende që të çojnë edin në një farë mënyrë ta mendosh të paktën, edin se okay, is it possible që vërtet se ne historiografia dhe arkeologjia thotë që qytetërimet e para kanë qenë ato në Kin, Indi, Mesopotami dhe Egjipt. Po. Themi pra afërsisht 3000-4000 para erës sonë. Before that to. Po po. Dhe ama ky thot ndryshe, ky thot që për shembull mund të ketë pas qytetërime 12000 vjet përpara saj. Themi qytetërime të Mirfilltha. Për shembull, është një vend në Turqi që quhet Göbekli Tepe. Okej. Okay. E kemi dëgju? Apo jo. E kom dëgju, po doesn't ring a bell right now. Göbekli Tepe është një vend që gjendet në pjesën jug lindore të Turqisë së sotme. Edhe aty është gjetë një ndërtesë, jo ndërtesë, po themi ndërtime që janë datuar në vitet rreth 12000 para erës sonë. 12000 para erës sonë, wow. Edhe janë të ndërtuar flas, domethënë ke statuja kafshësh tridimensionale para 12000 vjetëve.
që yeah. themi qytetërimet kanë lind 4000 vjet. Flasim një diferencë 8000 vjeçare. Aty ka pas. Do me thonë, unë mendoj hala se në 90% historisë kemi blank. Edhe është thjesht realisht shumë, edhe më fut pak në mendimi kjo çështje. Edhe se çfarë vall, a mund të kenë ekzistuar gjëra të tjera përpara që iden nuk ja kemi. Oh, 100% nuk ja kemi. 100% sa specie e gjëra të tjera kanë ekzistuar që ne s'kemi ide se kanë ekzistuar. Ajo është e paevitueshme, mendoj unë. Po hajtë ta marrim një temë tjetër që thuhet se është konspiracion. A beson se ekzistojnë kështu specie që janë inteligjente tjera përveç njerëzve? Në gjithë këtë univers, imagjino. Unë se di, nuk mund ta them 100% se s'është faktu, ama unë jam 99.99% që po. Edhe unë mendoj. S'ka mundësi. Edhe unë mendoj. Është pa mundur. Po gjithë ai univers, gjithë ato galaksi, se besoj se nëse do ishte vetëm një planet pe ket universi që është sa biliona yje e planete, se vetëm një univers ta kese, do me thonë, perfekt i kese kushtet për të pas jetë inteligjente. Specie inteligjente. Po, it's... po të lidhemi edhe të ajo se unë bjem në islami e kom, edhe të ajo puna pak religioze, që është se do t'ali dhe kusht dhe thosë ti je jo religioze, neve zoti këshu në Kur'an ashtu, edhe unë vete i kom ledzu sent edhe shif, po what if it's just we're not supposed to know se ka... Po, ekziston ndonjë planet që është biliona vjet që s'ka shansa ne të kontaktojmë me ato, edhe thuaj se ato ekzistojnë, ti nuk hin gjëna, thjesht nuk ndjejt nevoja të shkruhet me një libër për një qytetërim që ne asnjëherë s'do kena kontakt me ato. Edhe ajo shembullosht e ditme se s'do kena kontakt asnjëherë. Kështu që po shive ti. Kjo është në krye tem për shembull. Nëse për shembull është vërtet teoria që është shumë e fuqishme të paktën në shkencë që universi është i pafund, që asnjëherë nuk ka fund. And it fucking grows. Yes, it's expanding. It's expanding all the time, që nëse është e vërtet që është i pafund, se ne nuk e kuptojmë pafundsinë sa diçka e paperceptueshme është. Se truri njerëzor s'e kupton. Domethënë teknikisht, nëse universi është i pafund, ekzistojnë pafundësisht mundësi që të ketë çdo send. Ekziston çasto matematika të paktën ta thon. Po, po. Ti pafundësisht mundësi ka që ti jetë për shembull në një planet tjetër, një lirë edhe një faton tjetër të bë podcast pak më ndryshe për shembull. Exactly. Po, po. Ekziston ajo mundësi. Sepse pafundësia është unimaginable. Është shumë crazy, nuk e di se kur futem fizik se un jam që fëmijë shumë kam qenë fans i fizikës edhe i astrofizikës, pavarësisht se me formulat me këto çalojm pak, por patriot fizikien. Po, imagjino. Ama disa boletini me Nikola Tesla. Do e ve plisin. No, plisin. Që aty lart e keni plis. Oh, ço oh, Viking çosh kjo? Po. Viking head. I'm in love with Viking culture, bro. Janë shumë të fortë. I'll just remove this for a little bit. Së problem. E, dash mu më duhet plisit. Skoll! E, po, që plisin? Falë se ti thaj për plisin. Që e kështu? A, po, a mund t'a vëndoj unë këtë në bëjë këto? Provoj, a edhe nëse plastik është, ja? Po, është pak problem. Mirë, rinë, jo, srika. Mirë. Që a shrumë me bëni puf. Të të mikrofon. Na falë një dëgjues të shikuar. Dove e kështu, që? Oh, yeah. Smart. Ja, ku jemi. E tash, jemi komplet gati për konspiracione. Po? Wow, bro, që par thumbnail i kishtu. Lujta, valla. Një bashkim kulturë është totale. By the way, cilin e ke serial të preferuar? Kjo më intereson mu, me që i përmejnë vikingët. Po, tash, të thumb vikingët është shumë klishe. Vikingët, ha? Jo, mendoj se Breaking Bad i është personal favorite. Ama Vikings është top 3. Atë definitivisht. Kujtohet ajo skena kur i thot Ragnari ja bën "Who wants to be king?" kur kthehet aty. Fëmijëve, familjes. Po, familjes vetë që "Who wants to be king?" Ajo. Se ne çelën gojën këtu kur babati. Ragnari fol. Ama Ragnari në gjatë mas ne. Jo, unë besoj se ne. Romuli dhe Remi? Po. Kto është ujku i Romës? Po.
Romuli dhe Remi duke pirë gji nga ulkonja që i ka shpëtuar. Miti thot që Romuli dhe Remi u lindën dhe u lanë në pyll dhe aty i mori një ulkonjë që u përkujdes për këta. Dhe sot e kësaj dite, stema e Romës, qytetit Romës është ulkonja. Pa. Këtu kemi një figurë greke, kështu egjiptiane, që unë jam i sigur kush është, se s'ka asnjë mbishkrim. Mm-hmm. Por duket ja, si një tip o faraon, në faraon, mos them Tutankamon, se prap shumë klishe, se mund t'jetë me komplet tjetër. Ta, qka? Pa. Por duket edhe pak si ai perëndia Osiris. Nëse e ke parasysh, është perëndia i vdekjes të grekë të egjiptianëve të lashtë. Shife pe këtyne. Këto si ka këto? Ah, po, është kanë dy simbole. Në përgjithësi kanë dy simbole perëndit, por edhe faraonët kur paraqiten grafikisht. Okej. Okay. Është një simbol i krabës. Krabë është ajo që kështu drapër. Që po që i tërheq, edin që për shembull. A drapër çka ishte? Po drapër, drapër është ajo që përdorin për tokën. Për ti ajo komunistët që e kanë edin ato komunistët. Po. Ma jo, kjo është si shkop, shkop bariu që ka në shkop edhe që ka kështu. Oh ja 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 ja, okay, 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 po po. Edhe tjetra është flail, është ja rrova emrin kësaj, po që është si ti po po po. Si a ropey thing që ka. Po, po që është si litar ashtu. Po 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 po. Edhe këto dy simbole janë shumë interesante sepse përfaqësojnë dy anë të sundimit të një faraoni ose të një perëndie të Egjiptit. Krabba ose shkopi bariut përfaqëson aspektin e ngrohtë në një farë forme, domethënë aspektin e drejtimit të popullit. Ndërsa kjo e litarit paraqet aspektin e fuqisë hyjnore dhe të ndëshkimit që mund vi prej atij, domethënë të drejtimit më trept në një farë forme. Është shumë interesante, egjiptianët e kanë mitologjinë, se unë jam i mahnitur për mitologjinë. Shumë, edhe unë e ata e kanë krej. Shumë. Për, po, përveç kulturës vikinge, që më ka pëlqy shumë, normal është edhe ajo kultura egjiptiane është amazing. Shumë, edhe kur ta mendosh, be, se prap të konspiracionet dalim pro piramidat, be, tempujt egjiptian, sfinksi. Piramidat actually kanë kështu, kanë shpjegim. Shpjegim shumë logik se si o ndërtu, edhe ki dokumentare për t'i pa. Ajo që thot që është ndërtu me ramp prej jashtë kështu, me ramp. Po. Që shkon rreth piramidës edhe yeah. Ty ngrit ashtu. Po se di sa është. That's very logical, bro. That's how I mean. Po. Maybe I don't know. Por megjithatë made mister. Po, prapse prap, do të thonë ne duhet ta dim se sa preciz kanë qenë. That's crazy. Po mos harrojmë se një piramidë ka marr 100 vjet derisa ndërtohet. Më shumë duket. Ose më shumë. Më shumë. Tash ti sa shembull ato bloqet e mëdha nuk ke mujt ti non stop ti transportojsh, ato janë transportuar një periudhë vitit vetëm për shkak se kur kanë ardh ujrat, kur u rrit domethën niveli i lumit, kanë shtin lum, ti baje ka çu atje. Edhe mas një periudha e thatë kur ka ardh, kur ka rënë niveli i ujit, s'kan mujt ti transportojnë. Për shkak se ato më duket se 600 km larg lokacionit të të piramidave janë kriju ato bloket, janë thy me një query. Me gjitha të shumë prap, me të misterishme ti, edhe sot e kësaj dite me, sa problematike, sa efshtirë do ishte që të ndërtojmë, se mu më mahnit më shumë kjo aspekti se sa kanë qenë të dhënë pas punës në një farë formë. Mm. Se fillimisht është një ide, një mendim që ata që e kanë ndërtu piramiden, ose tempujt e Egjiptit, kanë qenë sklevër, kjo është gabim. Ata kanë qenë njerëz skilled profesional. Yeah. Tjetra, pastaj ti kur i shef, unë vetëm në foto e kam pa dhe është ëndrra ime që shkoj në Egjipt ta vizitoj. Mm-hmm. Po në foto ti shohësh ato tempujt, be çdo centimetër, çdo hapësir ka vizatime, ka shenja, ka simbole, është ndërtuar, është pikturuar me çfarë përkushtimi, domethënë. Shumë. Ta mendosh atëherë s'kan pas bagerra e krana e sende atëherë. Po, dhe normal. Unë mendoj se ajo drive-i që i ka bë me punut, domethënë ajo që i ka shty ta bëjnë është se ja, kanë qenë të vetëdijshëm se janë një prej civilizimeve të para, normal, edhe kultura ju ka thonë që hej, çta shok koha ne ta krijojm kulturën, se para asaj
është normal, ajo ka zgjat me sheku, i ka zgjat që ajo kulturë që o kriju, and I feel so silly me këtë kësullë të folë për shkët, po thjesht o kom periuda që e kanë djetë se tash është koha për ne të krijojmë kulturë. A kupton? Edhe normal se duhet të krijohen sa ma shumë fakte, sa ma shumë detaje se ne kena egzistu në qëtë mënyrë dhe kena funksionu në qëtë mënyrë. Po, nuk e faj, se kur të e mendosh, edhe Mesopotamia për shemë ka pas ndërtesat mahnishme, ata tempujt e aty në ndërtimet, po. India, po ashtu, India dhe shkrimet, a e dinti, se për shemë epet më të mëdhaja, më voluminose, në historinë e njerëzimit janë Indianet. Ma Abharata, edhe dyta është Ramayana. Ma Abharata po. Është nëse nuk gaboj, se aty lartë nuk e di a kap 4 kamerës, po e kemi lart Iliadën dhe Odisen. Ma Abharata është duket se 10 herë më madhe se sa Iliada. 10 herë që Iliada është bajagu vepër e madhe epike. Ma Ramayana është 4 herë më duket se. I kom su çto kjo Ramayana më kujtoj se i kom su në çto në shkollë të mesme. Po normal i kom haru. A epi Gilgameshit, çka është? Ku është? Epi Gilgameshit në Mesopotami ka qenë. Ajo njëhet si shkrimi më i vjetër i parë i letërsisë që zbulu Epi Gilgamesh. Okay. Edhe ajo është fascinating. Do me thëmë edhe shumë interesant se si lidhen për shemu, se ne mendojmë edhe se jemi shumë të shkoputun prej miteve, prej kulturave, prej mendimeve të asokoshme. Ama, për shemu, a e din se miti i përmbytje së madhe, që kjo, e din, Noah, pa. Nuk e u që ka shku, që ka ndodhë përmbytje, i ka mbledhë gjithë kafshët, edhe pastaj kur ka kalu përmbytja e ka ripopullu tokën. Miti i përmbytjes së madhe është mit që është paraqit tek te Mesopotamezët që 4000 vjet para erës sonë. Okay. Po përveç kësaj, edhe tjetër diçka shumë interesant, ky mit paraqitet shumë herë edhe në vende në mitologjinë e Native Americans, të amerikanëve vendas. Okay. Pra më do sa të shkëputur. Po. Komplet kontinentet e ndryshme, miti po thuaj se i njëti. Çfarë mendon ti se mund të jetë kjo? Kjo është domethënë there should be an explanation about it. Po ose domethënë shif se tash Mesopotamia nuk ka ekzistuar 10 vjet edhe o shkatru. Mesopotamia ka ekzistuar 2-3 shekuj, 4 shekuj, sa ka ekzistuar. Mira vjet. Edhe 4 sheku jon 400 vjet. Thjesht shembull e mora se nuk e di sakt sa ka ekzistuar Mesopotamia si shtet, si shtet po. Etash pa marr parasysh se ne shembull ato faktet nuk i kena edhe hala ndoshta si kena marr, po un prap mendoj se kanë udhëtuar njerëz. Kan ec anë knej, shembull nëse jo të kalohet me anije Atlantiku, un besoj se nëpërmjet asaj këndit në Rusi po, me Alaskën po. Aty prap ka lidhje me tokë. Mendoj është 20 km larg është. Çe ku është interesant ja. Hajde. Çe ku është Kleçka. Hajde. Në Shqipëri. Sipas ja globale më së mbrojtë. Sipas do të thënë si mendohet se kanë si kanë shkuar njerëzit në Amerikë. Kanë shku përmes asaj që thuti Bering Strait, ngushtica e Beringut, bo. Që është mes Rusisë edhe Alaskës. Dhe mendohet se kanë shku gjatë një periudhe kur ka qenë Ice Age. Okej, okay? Gjatë që mund të kalohet në kohë, që kanë kaluar në këmb. Mirpo, pas asaj është shkri. Është janë ngrohtë temperaturat edhe shkri. Edhe mendohet shkencërisht që mos kanë pas kontakt Azia, Afrika, Evropa. Kontinentet e vjetra themi, bota e vjetër, nuk kam pas kontakt me botën e re, me Amerikën, deri kur ka shku Christopher Columbus. Edhe prandaj për shembull janë aq të ndryshëm. Prandaj për shembull, 80% e popullsisë së amerikanëve kur kanë rënë kontakt me europianët kanë vdekur prej smallpox. Po, prej lis, s'di si e bën shqiplia e pulave, derrave, s'di, cila li është, një li. Kam vdek për asaj, sepse imuniteti tyre nuk ka qenë i mësuar me këtë shmundje. Se këta një punë, të ndryshme, ja. Dhe thana komplet të ndryshme. Asë një kontakt me ndojë që s'kam pas. Edhe, hajde ta shpikoj, se si mundit. I don't know, it's shumë crazy. Ose mund tjetë diçka që është paraqit në kulturat, kur njeriu ende s'ka qenë i ndam kontinentë të ndryshme. Edhe pre atëherë... Pangea?
jo kontin, njerëzit se janë dhe në kultura ndryshme. Dhe me thënë... A, një kulturë, okon. Po, po. Kur kanë qenë të bashku, më të bashkuar, nuk e disi, po e kam pas, për shembull, këtë mit, edhe pasaj, kur janë dalë në Amerikë, disa nazi, disa këne ande, ata e kanë marrë të njëtin mit me vete. Ok, e kom një tem ta shumë interesant që e përmend dhe tha, ala, kur s'kan qenë njerës në damë për njëri tjetëri, dikush mund pyse si s'kan qenë damë, unë e baba shqiptari, unë e si jom konë ma para, a kupton. E tash, qka me ndonë se mund të ndodhe me botën në tardmen? Shembul vitit 3000. Ok. Veç ta jap një paralele për qka, do me thonë, me ndoj të folim. Unë me ndoj se do ketë edhe një 5000 kultura të reja, edhe një 300 shtete tjera që do krijon, ti shife do me thonë, shumë ma shumë shkon këtë trendi i pjesëve të shtetit të shkëput. Pse, sa ma shumë njerës, sa ma shumë ideologjit ndryshme, edhe thot, hej, unë e jom të shki nuk jena bashkëne. Ta shkur jon tre veta, ma mirë thujnë e di, e di qka hajtë këtë bashkë, jena qka jena i lirë, ku e di unë, Mesopota, whatever. A kur bona 300.000 njerës, ndoshta 50.000 thujnë e nuk tëmë, e ditit ne si identifikona me ju, po, ne jena këshu. E tash, numri i popullësisë shkon të urit, me gjitha të trendi, deri në 2048-ën, të jetë ky që është, edhe mas të dëshkoj të ra, do me thonë, nuk dëshkoj të urit numri i popullësisë, po dëshkoj të ra, që nuk e di, a është hera e parë në histori që shkon të ra, këshu, a nuk kom info për atë, mirë po, dëshkoj të ra, e tash, dhe jena 9 bilion, dhe jena 10, ok, miliard, ta thom shqip, dhe jena 10 miliard, e tash, a dobim prap 9, nuk e di, deri atëherë teknologjia mund zhvillohet, këto kulturat e reja, mund të ketë se kulturat ndryshme, që ku e di unë tjenë qytetrume në Mars, ose në planet tjetër, jashtë sistemit solar, nuk e di, zdo jem gjallë deri atëherë, nuk kom intereson, basically, thjesht për mua bete, kom, po, çka mendon ti? A mendon se do kesë më shumë kultura, më shumë a do jenë ndryshme apo thjesht këtë kultura ndonjë farfese? Do bashkohen një farfese. Do bashkohen ose do shkrihen te njëna tjetra për shkak se edhe racat shkojnë tu shkri. Po. Ma para ndoshta zit knejt bardh ne jon kon mat ndam sent po tu shkoj bardhi me zion tu martu kinezi me meksikanin sent edhe non stop shkojn raca hibride tu kriju raca çky te kam çështje un besoj se globalizmi e ka ndryshu komplet trendin kulturor dhe shoqëror në botë. Okej. Okay. Besoj se njerzit gradualisht shkojn duke u bashku. Edhe besoj se me kalimin e kohës tash nuk e di çfarë mund ndodh pas 1000 vjetëve, megjithatë ka shumë mundësi që tjetë për shembull një komplet shumë pak grupacionet të ndryshme të kënë. Edhe, okay. Atëherë mendoj se dhe jetë shumë ma shumë nëse ka vetëm dy grupacione për shembull pro perëndimit edhe pro lindjes që mund t'jenë dy grupacionet ndryshme. Kjo mendoj se di bëhe edhe ma ekstrem njerës shumë dëndahet bota. Është si ta jo si të 1984 i George Orwellit, është një shkrimtar shumë i fortë që duhet ta lexoni këtë libër patjetër. Edhe bota është ndarë në tre pjesë, nëse zgaboj, janë këta perëndimorët, është Afrika edhe një pjesë, edhe Lindja, Azia, edhe Evropa edhe Rusia, Azia janë bashkume, Britania dhe Amerika janë tjetër sendet. Edhe këta për shembull komplet kundër njëri tjetrit, edhe nuk është janë realisht kundër, shumë interesant, si para që sisteme totalitare, nuk janë realisht komplet kundër, po këta vazhdimisht fekirasin, si kur janë luft me njëri tjetrin, që njerëzit të kenë atë perceptimin që këta janë këqije, shumë. Edi. Scary, shumë scary. Një menon 184 a ishte me Big Brother. Po, Big Brother, po. Okay. Big Brother, se pa është dje një video për Big Brother, edhe kërë më kujtu për një menon 184 dhe shëna të bëhë këta njës. This is not what George Orwell thought. Yes. A desha të cek diçka që për mene edin që dhe, a një më shqiptar, edin ata njës që në kështu, jam të ledzu një liber të Edith Durhamit. Libri titullohet mbi ligjet, mbi fiset, ligjet dhe zakonet e Ballkanasve. Okay. Dhe tregon në periudhën kur ka qenë ajo në Ballkan, 1900-1920, pra fësisht, se si çfarë kanë qenë këto
fiset, kryesisht malazezet edhe shqiptare, se gjatë asaj periudhe këta dy shtete kanë pas më shumë fise, edin, pa. Sistemi fisnor është hup të këta tjertë. Edhe shkon kjo, edhe i në bisede si për me fise të ndryshme. Edhe zdi sa fise shqiptare, të regojnë se si rënjët e tyre për shemu kanë qenë, thonë, kemi ardhë ne këtu në 1300 prej Hercegovine, prej Bosnje, dhe më thonë sotme. Okay. Disa tjerë Slav, para 500 vjetëve. Okay. Disa të tjerë, për shembull, Vendas, thonë që kemi qenë. E njëta për Malzi. Disa thonë, Shqiptarë kemi qenë. Zdi njëri prej fisëve më të mëdhaja, fisi Crnojevic, okay. Që ka qenë një fisë shumë i rëndësishëm në historinë e Malit Zi si shtet, fisë me rënjë shqiptare. E zdi sa fise, sa fise të tjera. Që edhe mu më dha komplet një perspektiv të re, mbi atë se çfarë do të thotë ti jesh realisht person i një kombi. Se kombi, sa do kudo, është një koncept shumë labil. Për shembull, mendoje, ti sot të shkosh, themi, edhe që ndodh, është fakt, sot shkon në Amerikë, ti je shqiptar, na qeton në Amerikë. Po fëmia jot? Amerikan. Po hajt, edhe fëmia jot, pak, edhe ai do thotë shqiptar që jeton në Amerikë, po gjuhën do të çaloj me gjumën. Po djalët ti, fëmia ti po. Iku më. Po përveç asaj është edhe puna se shembull kombi është koncept i krijuar prej njerëzve, prej bindjes njerëzve. Shembull kur u kriju atëherë, që si thaj ti dikush on djet i fisit, ku e njën kastriotve, dikush i fisit whatever, tjerë hoti, hoti okay. Ku e diçka edhe krejt jën bashku ka një thonë e diçka ta kryem një koncept dhe me thonë shqiptar tjerë, edhe se ta shëtu bashkë të kapim se është tema e ndjeshme kjo për shqiptarët, se nuk du të bëjtë një gabim në histori që tjetë ndryshe, po whatever, thjesht të me thonë në shkon marveshje mi disa grupacionet njerëzve që t'jen të përbashkët edhe ta kryen. E ta shti dikuj që mos në thysh ti nuk je pe kësaj, se dikush mund ndjehet që ashtu, o kon pjesë e asaj. Qa jo është, për qatë është shumë ja, e përzime? Ja, po se ke, po të rëmë shifë ma gjakun t'ku që kom jetë si ti. Për këtë them se më ka dhënë shumë një perspektiv të re, edin dhe nga një anë tjetër, realisht njerëzit janë shumë më të ngjashëm me njëri tjetrin se sa që janë të ndryshëm. Edhe ne harrojmë këtë sen. Them, unë jam patriot, edin, unë realisht e du historinë e Shqipërisë, kombin shqiptar, për kulturën, traditën, po sa që ishte edin, kam shumë qef, me gjitha të besoj se është shumë rëndësishme që të vlerësohet edhe ati tjetrin. Edhe unë mendoj. Unë kur jam kom fëmi, kom thonë, nuk besoj, kjo kom thjesht një perceptim shumë fëmiror, mirë po e kom pasë këtë perceptim, për herë kom mendu se shqiptari është krenar se është shqiptar më shumë se sa kroati që është krenar se është kroat ose Amerik ose çdo popull tjerë. Kom thonë do të thonë shqiptarët janë më shumë ti krenar se janë shqiptar. Të lidhur. Ej, shive ka mundsi. Më të lidhur me unë besoj se kjo lidhet shumë me faktin se kena vojt. Jo, realisht kanë vujt shqiptarët, domethënë. Shqiptarët realisht kanë vujt. Edhe këtu bashkë ky libër tregon se si për shembull kur u bën ndarja e shteteve Malit Zi, Shqipërisë tyne, këta fisi i hoti që e përmendëm gruda, fise okay. Që janë në Malit Zi, në malësi të Malit të Zi, në malësi të Shkodrës ande, që i bën shteti Malit Zi, tregon se si padrejtësisht i është dhënë Malit Zi, tregon se si ai zdi se kishte një anglez i cili ka bërë këto vjet kufitare, ai thjesht ka menuar se me që janë katolik, janë slav, pa. Musliman, shqiptar. Me asi loj perceptimi ka bën ndarjen, e din? A këne të regon se si këta vujnë, nuk kanë të drejt, do më thëmë pa tjetër e kanë të shkollon në sërbisht, se atër endes ka egzistu koncepti tamam malazez, e din? Ka qenë shumë të ndikun prej së kulturës. Më të rivonë në Serbia dhe Mali i Zi. Mali i Zi, 2006 në shtë. Po, ndikimi sa o konë sa i matë. Edhe tregon se çfarë vuajt jesh. Ati paramendo vetëm aty sa katastrofa janë bërë shqiptarëve. Se e kemi fatin e keq që jemi popull i vogël, e din? Edhe populli edhe neve prandaj besoj se edhe çka që janë të prezant nacionalizmat e popujt e vegjël, të maqedonasit, të shqiptarëve, po edhe serbët, popull i vogël janë ata. Po relativisht vogël. Tash janë ndoshta populli më i madh në Ballkan duket është.
shteti më i madh Ballkan është Serbia, me sa e di unë. Nëse nuk ishtim Rumunin edhe Ungarin, foli për ne që kena beef. A, me këta që kemi beef, po. Midis ne që kena beef. Ose Greqia, mund tjetë. Mendon? Po e kena këtë shokën tonë, e kojmë një Google, shtu. Shën Google, Saint Google. Prita, shojmë Greqia i ka 10.6 milion. Po, Serbia i ka 6 milion. 6 i ka? Po. Hajde, ta shojmë. 6.8 milion, po. Qërë. Fakt checking. Ta shojmë tash Albania with diaspora. Po me gjithë diasporën i vjen 8.5 milion tjena. Ne gati për luftë konave? Luftë barabar. Fit. Po shive se Shqipria është 3 milion mere. Kosova është 1.7. Dishka po. Tila edhe 4.5 themi. Edhe ne jemi një 600.000. 600.000, 5 milion, 5.3 milion. Themi, po plusja shteti sa kemi shumë. Shumë kemi në diaspor. Shumë, wow, e të mershme, do me thani, me kemi ma shumë. Ma shumë shqiptari jetojnë jashtë Shqipërije, se sa brenda Shqipërije. Sa brenda, shumë e fërte që jo. Para me ndohet që farë. Po kujt popullin dohën kjo, që ati që vonë. Se e ka arsujem për t'ik pe i vendit vetë. Që ajo, kështu që mushni men populat, mblidhini me men. Mos ik një pe i vendit tuj, për ndryshe une... Ja vën tjetër e konë, terminim në ambasatë. E cilë ambasatë e Gjermanisë? E Gjermanisë? E Deutschland. Ja, i gare. Mirë po, për ndryshe, seriosisht, të thomë, e ndjej se kisha dasht tjetër jashtë. Se di pse. Cilin vend? Gjermani. Në Gjermani? Mendoj, nuk, do me thonë, nuk është vendi ideal, po është vendi që i kom mundësit ma të realizushme. Mu Amerika më pëlqen shumë këtë. Për të vetmen arsye, shift cilë është e vetmi arsye. Unë do me thonë, mu më bon shumë keq kur ka pa drejtësi. Së ne anë shkaloj. Do me thonë, kur shof pa drejtësi, unë e bona shumë keq. Edhe pa tjetër e kam të reagoj, pa tjetër e kam të stresoj vetëm, pa tjetër e kam më sëmzon e gjumë i sendë, edhe kjo më ndikon në shëndet. Dvetmen ko, ku unë se kom që këtë stres, është kur nuk e shof pa drejtsin. Ta shumë pa drejtsin, këtu në Macedoni, si fatën islami, së në ndali, se... Kata këthe shkryt është. Kata këthe shkryt, egziston pa drejtsia, thomë ma mirë t'ikip e kësaj pa drejtsi, se jom t'i bo dom vetës tem. Të kupë. Që ajo është, unë nuk shkoj do me thonë, korbet, nuk shkoj dikun, nuk largohen për vendit tem për të fitu ma shumë pare, përshka këse faleminderit Zotit, unë kom shumë pun të mirë këtu, që jom të bo, edhe jom shumë i knaqet. E vetëmi arsye është se së ne duroj pa drejtsin, që indirekt lidhet edhe me faktin se që tash i kom 25 vjet, po një dit kom i pas 30, edhe me shpres që kom i pas edhe fëmisen, edhe nuk shof asë një hapsir që unë të mund të edukoj ose t'jem i sigurt se sistemi i shëndetësis funksionon për fëmijën tem, që në të ardhmen kur t'jem zorun të mbështetem të sistemi i shëndetësis që t'a qoj fëmijën tem. Kështu që qëto jonë arsyet e dyta, mund të thom që më kishin dhonë shtytje për t'u largu për këtu. Ama arsyja primare është se bro, sënri pa reagu në se shoh pa drejtësi. S'ke faj. Është... Që është i vetë misent, do me tha. Se di, është sindromi Balkanit. Zdi, Churchill mduket se kishte thënë që the Balkan is the powder keg of Europe. O Churchill, një person tjetër i madhë. Këtu, bro, njerëzit janë të knaqur në asë njëherë. Edhe nuk është vetëm faj njerëzve, më kupton, është faj komplet i shumë sendeve, politikë, ekonomi, kulturë, tradita, nacionalizmi, gjithë këtyre sendeve, edhe jemi një lom, një përzierje që smerët vesht, më kupton. Kështu që unë, t'jemi sinqert, unë shumë i kam gjyku njerëzit që e kanë lënë shtetin e vetë, flasë Shqipërinë, Kosovën, Maqedoninë, realisht i kam gjyku shumë, ama tu pjek e tu kuptu se njerëzit edhe s'kan faj, valaj. Pa. Nuk kam faj se shumë herë është e fështirë jeta, e din, të jetosh në një vend ku vazhdimisht kur thu ti ndodhin pa drejtësi edhe nuk përmirësohen, nuk ndryshohen, njerëzit heshtin, ku nuk ka kërkim llogarie, ku nuk ka një sistem të përmbushur shëndetësie, ku nuk ka arsim, shkolla, edhe sot e kësaj ditë ke shkolla që s'kan drejtësi, s'kan ngrohje.
A libra s'kam pik s'pari. Libra s'kam. Që është tragedi. Mola kana, ma. kunç. Shif, e kompa një TED Talk, kote fundit, e thujtem, do me thonë gjithë shka që dim ne për addiction, për varshmërin, ose në varsin, whatever, është gabim. Për shkak se varshmëria nuk është shembull varshmëria jote, ku di unë, ndaj cigares ose ndaj drogës ta marrim. Shembull nuk është dikush i varet ndaj drogës për, ashtu direkt me substancën. Për shkak se kam bërë domethënë një eksperiment ku i kanë shtyr disa rats, lab rats, min laboratorik. I kanë shtyr kafas edhe i kanë shtyr domethënë ujë të pastër edhe ujë me drogë. Edhe miu domethënë e ka provuin e pastër, e ka provuin me drogë edhe mo non stop lock o bon me ujin me drogë. Non stop ujin me drogë e ka pi. Derisa e ka myt veten. Edhe ah, oh, okay, shif kjo ujë me drogë është vashmëri. Edhe të bën të mvarët. Kjo për çat ti e myt veten, tu e pi çat ujin me drogë. Edhe thuhet se demek njëjtë edhe te njerëz ndodh kur e provojnë drogën edhe mas ne janë të varur ndaj substancës. Mirë po. Qa o konë, do me thonë, gabimi i eksperimentit, o konë se ato i kanë shtime një kafas, ku të vetme të opcione, jonë konë uj pastër edhe uj me drogë. Ska pas opcion tjetër. Kanë bo një eksperiment tjetër. Ju kanë dhonë një kafas matë madhë, ka pas park, kanë qenë ma shumë kësho minjë, nuk o konë veç një minjë ose dy minjë, kanë qenë familje madhe, komunitet minjsh, kanë qenë me një kafas matë madhë me shumë gjona për të hangër, rope, sa ne kënej për të luj, për të kitë, për kujtë ditë shka, për të kitë sendet, edhe gjithashtu o konë uj me drogë, edhe uj pa drogë. Edhe gjatë gjithë kohës, uj me drogë nuk është pi as pak. Që do me thonë, se ajo vashmëria që e dim ne, realisht është vashmëria ndaj kafazit që e kena. Ndaj lloj shpëtimi që kërkondi. Po, edhe për çatë në vendet ma depresive, pihet ma shumë cigarja. Shembol ti, këtë unë, unë s'kam qenë në Amerikë, mirë po ajo që kam pa, pe i ketë njerëzve që jënë konë, edhe video edhe sene, tash jena në 2022-shin, ka YouTube, ka Kate, falimderit. Midis Los Angeles, edhe midis Londrës, ki shumë ma pak njerëz që e pinë cigaren, ajo që këmë vërejt unë, se sa që ki, këtë unë, këtu të ne, për shembul, në vendet Rusie, Polonie, Çekisen, për shkak se unë mendoj se kejta jo, ka fazë jo i ndryshëm, si është në Varshav, nëse në Varshav bashkë jo, po në i qytet, këtë unë, ma rural, ditë shka që është. Në pjesë, në krahasim me Los Angeles, e ki shumë ka fazi ndryshe o këtu edhe ndryshe o këtu. E tash ki ka fazi këtu, i ki opcione veç me pi qatu i pa drogë edhe me drogë. A ki ka fazi këtu t'jep kicën e tjera me park, me atë me këtë. Edhe pse ta kishe provu drogën, kur ti mund është mi bon 100.000 sen e tjera që jo fanë. Po, po, në performit tjetër. Edhe që ajo është... Edhe kjo është edhe çështje problematike me këtë mënyrën se si rehabilitohen shumë mirë këta persona që kanë varësi ndaj drogës. Edhin, shumë mirë mendohet që duhet të fshkohet në atë metodën e rrept që të ndalohen, mos pinë kështu në mënyrë drejtpërdrejt. Jo, hiqa menden nga jo duke i ofru gjëra tjera. Exactly. Duke i ofru aktivitete tjera, duke i ofru opcione tjera që e ta plotësoj jetën e ti. Se shumë mirë pse e pinë drogën njerëzit është që ta përmbushin jetën se për shkak se s'kan me çka më përmbush. Po. Ti kot, shembull çe këtu te ne bash pikrisht ta zëm, ti kot që i qet ket policin rrug, ti zonsh ket njerëz që e pin drogën, mi shtim burg, kur ti prap tjert kanë me të bë që kanë me pi drogë për shkak se ti nuk je tu i ofru kur çdo tjetër me çka më marraj përveç se më marr me çat drogën, a kupton? Edhe problemi duhet edhe se tash të shtetit e ne thot problemi jo të popullit se pin drogë, jo problemi duhet tjetë, ato duhet nisem pe i vetë, do me thonë problemi jo të ne se sjena të ju ofru kur gjo tjetër përveç qasaj drogës, fundja fundit, a kupton? Edhe për qatë mendoj, mu shumë pëlqeq kjo TED Talki që e pash, ma dha një perspektiv tjetër ndaj vashmëris,
Po, dhe njëta vlen për varësit e çdo lloj natyre, për shembull. Çdo lloj natyre, jo, unë thjesht drogën e mora para. Për çdo lloj varësi. Po ti njëjtë ke edhe alkooli, njëjtë ke edhe ato që i hon gishta, domethën same fakt, thing është. Fakt. Se është edhe interesant se varësia sado që për shembull për disa themi substancat narkotike, themi për drogën që është, okay, është fizike mas një pike, e din për disa sende. Mas një pike, po, pajtom që bëhet fizike, më ka për shumë sende është totalisht psikologjike. Totalisht. Edhe kjo nuk hiqet, ti duke e dhunu psikologjikisht atë personin që është i varur, por hiqet duke ja, duke i ofruar një ambient që i mundson të ketë një ta kultivoj një psikik të shëndosh. Patjetër. Edhin, unë mendoj se ty mundet me ta ndrum menden veç mendja jot. Veç truni jot ty mundet me ta ndrum. Unë sa du me të fol ty, edhe ti pa dash me të re edhe sen, me të bëj çka du, ti prap bindja jote duhet të jesë ajo që të bindë se hej, nuk duhet ta bëj çka. Është shumë interesant, është një film i Stanley Kubrick i bazuar në një libër, A Clockwork Orange, e ke pa? No. Oh, shumë është interesant, ju a sugjeroj. Janë, okay. Është një djalë që është problematik, edhe i cili është shumë problematik, vret, vjedh, vazhdimisht bën kështu sente dhe në fund e kap shteti dhe i ofron një mënyrë që mos shkojnë burg, por të përdorë një terapi që kanë zbulu shkencëtarët. Kjo terapia çfarë e bën? E kondicionojnë atë djalin e ri që sa herë të ndjej dëshirë për ta goditur një person për shemb, ai dhimbje fizike të ndjej. E bëjnë përmes metodave ndryshme. Okej. Okay. Edhe ky vjen një pik që ky nuk mundet të dhunoj. Pra ky është shëru në një farë forme. Por në moment ndodh diçka, bla, personi goditi në kokë, shkon në spital, në atë moment e shef se tak i rikthehet kjo mundësia për të dhunu, për të pas dhun, pa e ndjat dhimbje fizike, pa pengesë. Edhe tak është ai momenti i fundit ku buzqesh, është i gëzuar. Pse? Sepse është rikthyte vetja vetë në një farë forme. Pa. Pra realisht nuk kishte ndryshuar si send. Pa, nuk ka ndryshuar këtu, sa të dhimbje kështu fizike, fizike i kanë thënë. Ai se ka pas problemin te fizika. Ktu e ka pas. Kimia. Okej. Okay. Mos ta mbyllim me një down note. Down, po. Tena diçka pak më pozitive. Festat e fund vitit. Janë festat e fund vitit. Njerëz gëzuar vitin e ri, kjo video do postohet shumë afër vitit të ri, kështu që gëzuar vitin e ri me shumë bardhësi, me shumë lumturi, me plane të reja, me suksese të reja, me tana të mira të kësaj botës. Mos u mërzisni, jeta është at the end of the day, jeta është e bukur. Pavarësisht vështirësisë, unë mendoj se pa. E shijojmë jetën, e shijojmë ata gjërat e vogla të jetës, s'ka ku të shkojë keq. Okej, okay, edhe dy fjalë, edhe unë të i thamë dy fjalë. Patjetër, patjetër. Dy fjalë të i thamë. Është edicioni special për ai vitin të ri, tash mund të mund të shprehemi. Unë mendoj se çdo ditë është vit i ri, edhe çdo ditë është një herë ndodhë që e dita, kështu që dash është 2022, dash 2023, çdo ditë duhet mos i hupim çato momente gjatë çasaj dite që na ndodhin. Kështu që të mundohen atë shofin ma shumë të ato detajet e bukura edhe të ato personat që i kena për deri sa i kena, këtë jonë të prindri, të familja, të gjyshri, gjyshet, se gjdo herë mendoj se është diçka që ne nuk e thumë, mas një herë, po këtë e ndjejmë, I wish we knew what were the good old days before they were actually the good old days, you know? Kështu që kjo e sot shmija që oto në ndodhë, mund mbas një 4-5 vjetëve unë thëma the good old days, kur isha te i liri në podcast, send, kështu që ta shijojmë sa jena të shtu, shkët momentin, edhe po, ju uroj një vit të mbarë 2023-in, ju uroj sa ma shumë diturit merni, për shkak se është shumë e rëndësishme dituria non-stop duhet shkoj të zgjeru, asë një dit nuk duhet ndalni të marë diturit reja, pa që i shëndet, i pa që i kejtë dashurit tuj ca ma afër vetës, edhe me lumturi, me buzqeshje, shijoni momentet e vogla. Shijoni momentet e vogla. Faton, unë do të lutem të The Wall of Fame. Oh, nice, let's go. Do zish emrin, bi emrin, datën dhe një nënshkrim që të vërtetojmë që je ti. Let's go. Mos mendoj njerëzit se kemi fikirat emrin tëmë. Po, me të vërtet kemi pasur këtu. Afër Skënderbeut vendoj aty. Shtu? Po. Në ndërkohë do e përdor këtë moment për t'ju falenderuar që e keni ndjekur këtë podcast dhe për t'ju rikujtuar që
mbështetja juaj është gjithmonë e mirëpritur. 26-12. Që mbështetja juaj është gjithmonë e mirëpritur dhe ju falenderojmë për çdo mbështetje që keni dhënë ndaj podcastit, sidomos këtë vit të parë. Podcasti është ende një foshnjë, është një foshnjë një vjeçare, por me shpresa që do rritet dhe sigurisht që do rritet së bashku me ju. Kështu që bëni like, bëni share, bëni comment, bëni subscribe. Na ndiqni, ndiqeni Fatonin, përkrahini idetë e tij, përkrahini idetë në përgjithësi, sepse ka kjo botë ka më shumë nevojë për përkrahje sesa për përçarje. E njëjta vlen edhe për Ilirin. Përkrahini Ilirin se është bota diçka të mahnitshme, tre që unë mendoj të ardhmen Iliri do të jetë ai podcasti që ka nisë prej jush, edhe jo pe dikujt që ka fond e thjesht do të bëjë një podcast. There you go. Lafet lira për prej popullit për popullin. Exactly. Qyqe, a mund të thush Faton të lutem njerë lafet lira se du të bëj një compilation mas një kohë njerëzit të thonë lafet lira. Thjesht lafet lira? Po, lafet lira, kështu para kamerës. Lafet lira. Thank you. Edhe falinderit edhe ty që ishe sot. U kënaqëm, biseda tona si shumë herë shkojnë mundet, edhe mundet të shkojnë shumë gjatë, nuk përfundojnë asnjë, nuk shterët, nuk është tokë e djerë. Po, qëpar rikepi, ke më në punë, ke më në punë. Edhe në kafe që këshu e kena ne kur dalim, jo vetëm podcast, në me thonë 2-3 orë, thjeshtë i kur gjonë, shkojnë. Ikim. Dhe miru pafshim nga Iliri, has shqiptari këtu dhe nga Fatoni Vikingu. Dhe shihemi në episode të tjera në vitin tjetër, vitin e ri. Peace out. Ciao.